Jo zemra, jo, nuk është ashtu. Pse me tha? Fare e keqe me të. Fare. Se unë jam shumë afër me atë. Pse me tha? Dhe jam shumë afër dhe me ty, apo jo? Jam afër me ty? Flasim bashkë? Pse me tha keq? Sepse do të fusi. Ok, se non è vero cosa faccio ora? Për nuk është fare e vërtet. Po fare. Perché me l'ha detto lui? Për të futur sherrin. E ora cosa faccio? Si ta ndjesh bëje? Niente. Nuk të mësoj dot. Nuk të them dot bëj këtë apo bëj atë. Amo, lei comunque. Unë mund të them Realitet është. Ajo nuk është fare e keqe me ty, përkundrazi. Non, ma comunque non ho capito, amo, non ho capito. Scusa. Io tu, pra, quello che ho detto, ho detto. Unë po të them që jo çdo gjë, jo vetëm të Londrimit, jo vetëm të Londrimit. Ke parasysh nga unë. Bia Khalifa. Kujdes mikrofonin. Jo vetëm Londrimit, po të të gjithëve. Kujdes, mos e merr asgjë siç është. Ose siç duket, më sa jo siç është, siç duket, më fal. Asgjë mos merr siç duket, se mund të ketë shumë gjëra thellë. Se këtu është, nuk kemi ardhur me bo pushime. Këtu ka ardhur secili për vete. Kupton? Kupton çfarë po them, moj? Si. No. Kështu që mos merr, jam mirë me atë edhe ky s'më gënjen, ajo s'më gënjen, kjo s'ma bën këtë, kjo s'ma bën atë. Gjithmonë me rezervë. Gjithmonë vërtetoj me sytë e tu. Si thu ti? Faktet. Unë shoh faktet. Ke parë ti që të sillet keq ajo me ty? Asnjëherë. Prandaj po të them. Se ti je shumë e zgjuar. Mos bjer pre. Prit. Çuni seksi. Po, prit, zemër, I have nails. I Po, cannot... tash, të ta marrë një provit, gjëna, unë, të një gjëna. Yeah, but I have to drink, I cannot open it. E qëtu ma të mira, do. E unë kam uftu, po. Voglio vedere domani cosa mi dice. Voglio vedere domani cosa mi dice.